Paratë që kanë dërguar emigrantët për të afërmit në Shqipëri në gjysmën e parë të vitit 2024 arritën në 510 milion euro. Kjo shumë është 14% më e lartë se dërgesat e vitit të kaluar dhe që nga viti 2008, kur Banka Qendrore raporton, këtë vit shënojnë rekord historik. Të dhëna tregojnë se varësia që kanë familjet shqiptare, veçanërisht ato në zonat periferike e rurale, mbetet e lartë dhe nga ana tjetër ndikim në rritje ka dhënë edhe zgjerimi i diasporës shqiptare. Pas pandemisë, emigracioni shënoi një kulm të ri, ku kërkesat për azil u rritën, pjesa më e madhe për në Britaninë e Madhe. Krahas largimeve drejt vendeve tradicionale si Italia e Greqia, këtë dekadë qytetarë nga Shqipëria ka marrë edhe Franca e Gjermania, vende këto që regjistrojnë rritje të dërgimit të parave drejt Shqipërisë. Kujtojmë se vlera mesatare e remitancave çdo vit është rreth 1 miliard euro, shumë kjo e cila përbën rreth 7% të prodhimit të brendshëm bruto.